situatat që krijohen. Herazi. Ja normale, janë okay. Keptot merim pas, ja do ikit ajë ra solova. Ska më fuqi për zotin, ai kuptura. Graziano, i kute ti? Pas ka arë prap. I ka pas se kam ftohtë. Nuk ishe të koja, sa e të me babajnë. Jo, më shkova në ndrova. Jo, më shkova në nivellet e. Special një muhabet. Se unë të se pres me ty. Flas unë tani, apo nuk flas me ty ngusht. Kjo nuk të takon. Unë e rriz vet vajzen, nuk të takon fare. Ti e rritur vet. Me dhe pa në një sens. A jeti më me babajnë e fmisë. Në fakt, ajo fjalia mund të jetë nga agjitimi që erdhi dhe më. Pra, më lanam të thuaj, këtë pra thuaj. E thash në prime. Po të shpun. Ajo është mund vjen keq thash sepse e thash nga nervat ato. Ti merru me personin, shpun ke të merresh me fëmin. Vetu ka të ta ajo pjesë. Që s'jam rritur, s'kam arru dashuri, tha, unë kam bërë, si e kam bërë fëmin unë, që përmëndit. Ajo tha vetë, unë kam një vajë sepse atë e vret puna e. E vret kjo gjë. Dhe ajo e thot gjithmonë, më këtë gjumë në njërë të themë. Ajo më së të vendoj më shpyrë që të po ti s'mu të aprikësh atë në një gjë që ajo e bërtet. E para... Sepse ajo e bërtet gjithë kohën dhe e thot. O, oh, le... O... Oh, jo, Rosa, pranoj e ku ke gabim. Le dion, së shka problem. Pa tjetër zemër dhe unë e thash edhe në prime që atë gjë e thash në nervozizëm e sipër. Po, o, sepse më lanë në amë të shtrati me erdi më përpara. Dhe atë gjë aty unë e thash në nervozizëm e sipër. Si femër zduhet ja kisha thënë. Jo, zduhet ja kisha thënë, zduhet ja kisha bërë pytjen. Zuhet ja kisha bërë për atë pytje. Po, ti e di dhe vetë që... Nervozizmi. Aty... Po pjesën që unë t'i kërkoja falje, që më falë që ta thash atë gjë, zemra ime e ka bërë veten që unë atë gocë duhet vetë që ta ofendoj në tërkohën, se ajo nuk zem me ndryshe. Sëpse ajo po, rrinë rri dhe ofendojnë. Po nuk është se ti këtu ke ardhur për t'i dhënë, për të dhënë mend njerëzit. Ti këtë duhet kuptosh. Këtu janë të gjithë të pabindur në jetën e tyre dhe në sjelljet e tyre. Janë të pabindur zemra ime. Shpirt e api veta të gjë ajo. Dhe fjalia ime ishte në nervozizëm, sepse më acaroi nervat. Më acaroi nervat. Thuaj. Po e thash edhe në prime. A dëgjove që thash në prime, më vjen keq? Më vjen keq që e thash? Sepse isha në nervozizëm. Ka mundësi mos merresh më fare? Me kë? Me sepse shiko, e dëgjove se qa thash unë? E, dakord, ma dakord. Por ta bëj me personin, pa përmend, pa futur as dashuri, ma. As dhimbje, më meru me personin, si që mere mund me personin, zi unë të flasë. Talësht ti, një nga një këtu. Jo për, po dhe jo për të përfshirë personalin e shtrejnë, të kuptonë. Personalin e shtrejnë nuk përfshijet, Roza. Zemra ime, vete hapësh i mua betë. Më po kapi të tyrimis, në nervozizmë. Qartë, qartë. Nga nervës, i thash po tia, je me babaj në fmis, me që unë i kam thonë që je femër që s'ke marrë dashni, sepse a shumë është duk, sepse një fjallë një se ka thonë gjëkundi. Po i kje dhe ona, po i kje se shtonë. Arton se ka taku i herë, se ka përshudet i herë. Parë më dhe. Njerëzi që janë negativë, zemra ime, njerëzit që janë negativ shpirtim, që nuk e thotin fjalë të mirë, që vetëm rri dhe ofendon, kalon si sa të shkon kështu si gardiane burgu dhe ikën. Dhe vetëm se i thash jo, nuk kam cigare. Po ajo ka formën, shiko, ti se ke kuptuar si farën e rolit të saj, dëgjoj. Ta palosësh në dysh çfarë? Zemër, ti nuk e ke këto komente që bën ajo, falë. Ti nuk e ke kuptuar. Pse e bën ajo këtë? Sepse ajo është pak e sertë si natyrë. Se ne si jemi? Ne nuk jemi të serta, ne jemi gjë tjetër. Ka lidhje me të sertat ne. Se ne jemi gjë tjetër? Gjithë nuk jemi të serta, Roza. A edhe ti nuk u të kuptoj të mund vjen keq. Pse më vjen keq për pozicionin që ti e në pozicion shumë të vështirë këtu, sepse ti e komplet vetëm, ta dish. Po, po the mas fjalin që ke thënë ti, që këtu kemi ardhur vetëm, po, po, edhe vetëm do dalim. Por ne këtu krijojmë dhe një marrëdhënie shoqërore. U kam shoqëri këtu zemra ime. U nuk e kam shoqëri. Po, ti ke. As kam shoqëri me Julin. Bruza, më kupton se ku dua të dal. Më kupton se çfarë dua të them, Roza, se unë ti e vajzë inteligjente. Ti nuk je kjo Roza që po shfaqet këtu. Mua për të
Roza, ty të hidhet kundër Romeo, të hidhet kundër Juli, të hidhet kundër Lediona. Në një moment të caktuar u hodhe kundër Memerin, që u patët çapatët, e kupton? Kush janë tjerë? Ja 20 veta të tjerë. Po 20 veta pra, sepse shiko se çfarë ndodh. Duke qenë, më kupton ku nuk kur se çfarë po them, në sensin nuk kam aleanca, po thotë. Po le ta quajmë aleanca nëse është aleancë kjo. Unë nuk e pres nga ty që ti të bësh pyetje në dobësit dhe intimitetin dhe shenjtërinë e gjërave që kanë ca njerëz në shtëpi. Në shpirt mos e zgjat më, sepse i thash, do vjen keq që thash ka nervat. E pra. Mos e zgjat më. Do vjen keq që thash ka nerva. Falje, nuk i kërkoj njerëz që më ka ofendu kot kot. Sepse ke tentuar të ofendosh. Ke ulesh frasësh me atë. Ja do të marr unë nesër ty dha. Ke qen? Jo, faleminderit. Jo. As ke qen vet prezente që un prapë prapë kam falë. Ishte shumë herët atëre Roza, sa në kohën që ti e komplimentoja. Dhe në vazhdim, shoqë, dhe në vazhdim. Ne